Edhe mbrojtja e trashëgimisë kulturore do të jetë në fokus të punës së kandidatit të opozitës për Bashkinë e Tiranës Belind Kolliçi pas zgjedhjeve vendore të 14 majit. Këtë fundjavë Kolliçi u njeh nga afër me një nga projektet inovative të quajtur Portat e Hapura, që synon mbrojtjen e vilave dhe banesave të vjetra të Tiranës, e hartuar nga Xhimi Begeja, familja e cilit zotëron një shtëpi në rrugën e Dibrës, e shpallur monument kulturë kategorisë së dytë. Gjatë bashkëbisedimit Kolliçi shprehu mbështetjen e tij që plani të bëhet realitet. Ka që modela e Parisi, Milano, e një lagje e bugë me rrugica, me gjëra, janë nëntë objekte këtu me që janë me për të rrujtë, të tjera të gjëllohën. Kjo është ideja që kjo është gjë e mirë për qytetin, një shërbet gjithëve. Kjo ka edhe i vlerë sociale të madhe shumë për komunitetin, se kjo rikthen një farë mënyrë harmoninë mes familjeve, mes njerëzve. Sipas Xhimi Beges, restaurimi këtyre objekteve me vlera historike do ta zhvillojë këtë zonë. Çdo familje këtu nuk humb emrin e vet. Fillojmë nga vetja jonë. Identiteti. Identiteti. Për ru pronën e vetë. Bot hajër, se përfitimi ekonomik këtu, ta thash, nuk është i njëjtë për njëtën si përfaqe me këtë, nuk është, po thush është 5-10 herë më shumë, si vlerë, dhe e fundit fare, është i zhvillim ekonomik i papanë. Ndërkohë kreu i shoqatës Tirana Arben Tafaj deklaroi se për të tilla projekte, kjo shoqat ka vite që lobon, por nuk ka gjetur mbështetjen e pushtetit lokal dhe atij qendror,